Lirohet po ara kastria Selmani në duel me Arriti Dumani. Ta zotroj topin mes dy kundërshtarve. Entri Dumani. E mënyra për ta ndalur atë ishte vetëm me ndërhyrje jo të rregullt. Ajo ndërhyrje ishte brenda zonës dhe kështu u shkaktua penalti. Gentri Dumani i Trepçës 89 fauloi Kastriot Selmanin e dritës. E mundin e bashklojtarit e shpërbleu Besnik Krasniqi, i cili penaltin e ktheu në gol. Drita kështu e mori avantazhin në ndeshjen e Albi Superligës së Kosovës në futboll. Por e përsia e Gjilanasve qëndroi vetëm 14 minuta. Kjo pasi 89-shi e barazoi rezultatin, kur Egzon Fazliu e kaloi edhe pengesën e fundit. E rezultati i pjesës së parë 1-1 doli të jetë përfundimtar pasi gola më nuk pati. Ani pse rjetat nuk u tundën, në rastet ishin me bollok në 45 minutën e dytë. Trepça 89 dy herë goditi transversalen, kurse portieri i tyre Donat Kaqiu disa herë intervenoi për ta mbrojtur portën. Në barazim, por me më shumë gola, përfundoi edhe dueli tjetër i ditës. Ballkani e Malisheva ndan pikët pasi e mbyllën takimin 2-2. Ekipi Suarekas u duk afër fitores kur përmes Harmon dhe kapitenit Kuq krijuan kapital prej dy golave. Me gjitha të, ekipi nga Malisheva shënoj dyherë në minutat e fundit të takimit. Fillimisht Ronald Sobovale e ngushtoj e përsin e Balkanit, kurse Behar Maliqi i asiguroj një pik ekipit të ti. Behar Maliqit, 2-2, barazon Malisheva.